mundi me na tregu se kur një zgjedh kryeshef në këtë ndërmarje? Unë kryeshef jam zgjedh diku fillim dhjetorit, po detyrën e kom marr se është afati ankesa këtu në 20 dhjetor vitit kaluar. Na po shohim dje na ka një listë ku janë të punësuar rreth 60 persona. Punësimet janë bën dhjetor, janar edhe shkurt të këtij viti, dhjetor të vitit kaluar. A mundi më na tregu se sa prej këtyre kontratave keni nënshkruar ju si kryeshef? Unë i kam nënshkruar 26 kontrata. Për kontrata më vepër, për cekim këto se kur kush nuk është i punësuar pikë kësaj liste me kontratë përhershme. Këto janë kontrata më vepër me afat 4 mujore. Çka punojnë qëta që ju në punësuq 26 për juve, për ata më herët që më sumë për ishkri e shefit? 90% për këtë në qëka e këmë nënshkruve, ne, që i po më dhe më herët bashkë kontratat, jenë punëtur fizik, me rastin e zgjënimit, disa aktivitetet tjera me anë kompanis, për shumë si në komunën e Lipjanës, ja spjegova, i ke morë menazim tregjet e komunës Lipjanët, me të jura me marveshje me komunën. Automatikisht neve na ka vyt staf për menazimin e këtë në dy tregjeve, ose e rastit tjetër i porqeve në drenas, ose e rastit tjetër për materiali inert e në drenas, që e ka do komuna, apo ka shprej dëshirë me na edhe neve me në gjuma, se e keme edhe prioritet beturinat. Edhe aty na vynë staf, po shkoj me kontrata mi vepër, se jenë emergjente, qa dhe që jenë nënshkru nesër dhëtë me janë i spunës. Dhe e sot i regulloj me kontratat përhershme, po shumica për punësumve që i kom nëshkruen, jenë punëtor fizik, ose jenë rejtar, ose jenë mekanik, diçka shka të bëjnë dhe me honë me punët matë fështirat kompanisë. Atër, kryeshef, për shembull, nëse ju duhet në punëtor për të kry punët që i kompania i ka të kontraktume me u bo në drenas ose në Lipjan. Që shkon procedura që ajë punëtor në punu atje? Njësit i kry këtë procedura, anë e në veç që në nëshkruj si kryeshef ekzekutive në ndërmores. Njësit i në për komuna? Njësit në për komuna. Ata i rekrutojnë stofen, ata i njekin punët e komunës, ata e kanë përbor mirëmbojtje në punëve që a i kanë mërën atë komunës të në. Unë e jëmë drejtër ekzekutiv, krejtë procedurat në fund du të mirë nëshkruar. Po ato i menagjojnë ata. Dje kemi raportu në Kalzopikon për disa punësime të familjarve, të deputetve edhe personave që jam në pushtet në Kosovë. Kemi raportu për punësime në djali deputet e Gzonita. Ju në këne konfirmu dje që aje është djali Zotit Nitaj edhe që është punësu si IT. Dini se kur është punësu, kur ka marrë kontrat e Gzonit? E Gzonit, ta zhjoj që tëtë se o punësu me datë 24.12. I s'ka dënë me 10.4.2019. Në thonë kjo është në shkru... 4 veqare, këto akum në shkru... 4 mujore. 4 mujore. To e keni në shkru jo. Po. A keni pas kërkes prej dikujt që ta merën punë e Gzonin, apo? Ja, ja, s'kom pas asë kërkes, asë për sen, asë për gjëth, i eshtë, e kom njoftë, jo li mirë, më ka vyjt dy kësht në e ti, ja kom besu që ati. Hateme Demaliaj është gruaja e deputetit a kësht këmbin Demaliaj. Kontratën, kjo e ka nëshu që atë kohë se ishë kryeshefit fejmë sa dhjo. Po, e po vëllë e vetë, në regjistra figurën që ashtë. Për me thonë, ju... Nuk e kom nëshkru atë. Ashtë edhe Sani e Gecaj, që është gruaja e Sabit i Gecit, ishë komandantë të shtisë qëlimtare të Kosovës. Edhe kjo është nëshkru gjatë këti vit, gjatë mandati që... Këto e kom nëshkru anë. Edhe jem shumë krenorë që ja kom nëshkru. Një familje që e kanë terrorizu. Dikush do të me dolë, mi kalëzu që i këtu ka dhe njerë që menojnë edhe për juve. Pa morë parasysh ka menojnë njerë dhe një për ju të caktume, që sa i lirije që njerë zësët e këzdojnë, që e familje ka dhoni kontribut. Për këto punësime që jënë bo gjatë kohës juj, a keni pas në herë në i tiri në telefon, nëse në i takim që dikush ka kërku për juve si kryeshef me e marë filanin në punë? Që do të kërkujnë ashtë? A e ke nguna ikon? Jo, ja. Nuk mu i mingu se kjo është nërmore publike, nuk mu i mingu nësë kujnë në qka i teket. Krejt e kanë dikën me shtinë në punë Kosovë, dhe po pënsia e mollë. Edhe po thune që asë njerës si keni sëmiron në ndikim të kërkesave të... Jo, jo, nuk binat në ndikim, edhe sot jem dhe këtër shtë nuk binë ndikim kërkujnë. Qka bëj e bëj për gjithësi dhe dine që e këmë bëhë vetë. Kur kësh asë më ka shti, asë nuk pranoj me mështi kur kësh, sëse kom atë karakter, nuk jam asë njerë. Qka të bëhë të për mirë, për të keshë, unë edhe për gjithësi. Vetë i këmë bëhë.
Çka nëse prokuroria nisë me hetu qëto punësimet e mëdhaja në kompani? Më të kanë qef, që duhet se këtu ku i përret, janë dhe duhet se në kompani. Ata kryesheva, mund është me nga të regu për këtyne 26 personave që, keni, që jenë punësu me kontratë në bidhej për gjatë kohës sa ju e një kryeshef, sa për i tyne shërbej në një sitin këtu në Prishtinë dhe sa në një sitet tjera që leti menagjer në kompania? Një pjesë, këtu në shkaj këmë në shkru, punojnë edhe këtu në administratë, se një ata personat ma herë që në vete që i ceka, e këzurën e gruja komandantit, për shumica punojnë punë fizike. Për të në 10 janë të punësumë komunën e Prishtinës, 2 janë në Podujev, 4 punëtorë janë Drenas, 8 punëtorë janë komunën e Lipjanit, edhe 2 punëtorë janë Fushkësovë. Në gjatë kohës sa jeni kryeshef janë pranu 26 persona me kontratë bivepër, por na kemi një listë me rreth 57 emra. Unë i kam këtu me data, për kësaj liste që i kam publiku, janë parafërsisht diku 6 kontrata që i kanë skadu. Nuk ka skadu, janë 20 kontrata që janë nënshkru për esh drejtorit, po në nuk është natyrin të me mi qitë njerëzit për pune, nuk e kom qitë kur kom për pune këta. Asë nuk e kom njetë me qitë, kur do me punu, puna, që ose bën shkeli, ta ne e tojnë procedura tjera. Po përsi jo mordhë, unë e ta shtu e mi qitë njerëzit tjerë për pune, nuk bëja shtu. Se se kom asë karakter, asë nuk e kom familje, asë. Qëta që janë me kontrolën bivej për që ju kalon tash mas muajve, në muajt vazhdim. A keni me jo nënshkru edhe një kontrat tjetër në bivepër? Kërejt kontratat janë me qëtë data që ka janë, për pos punëtorëve fizik, që muaj me vazhdu me nënshkru dhe kontratat tjera, se pritet zgjerimi në komunën e Podujeve, që ajo ceka ma herët. Pritet edhe një aneks kontrat për lame, fshimi e me bënë drenas, për punëtorë fizik ose vëzica e këto, me këta më du të me këqyve variantën se jem të jofru shërbim komunave, edhe jem të morë kontrata, qka është mirë për kompaninë. Po për këta tjertë, qka janë administratë, krejtë, i kemi qitë në konkurs. Shota Bajraliu përnën këtu në departamentin e marketingut? E kom po edhe ato që përnën këtu. Këtu e kom gjithë. A qka përnën ajo? Zërtore për marketing. A krymë punë? A krymë punë, si kryeshef, a shetë që krymë punë diqka, po? Halo nuk jam po mora atë performancën këtë punëtorëve, se ka shumë punëtorë, po... Kryeshef, edhe një pyetje, a jeni pjesë në një partije politike? Pjesë nuk jam, po jam simpatizant i Aliancës për Amerinë e Kosovës. Në pozitën e kryeshefit, a keni arë mendim të Aliancës, apo për mes rrugëve të konkursit? Në konkurs publik. Në konkurs publik. A ju kanë ndihmu Aliancën? Normal që në kanë ndihmu. Sa komuna i menagjon kompania pastrimi? Në operojmë në 7 komuna, me një kontrol të veçante, jam komunën e Graçanicës. Qëfar punë që zakonisht kryni si kompani? Kompania e onë e ka punë primore, mbledhjen edhe bartjen e mbeturinave. Po punë sekundare, kemi edhe lamje, fshimje, heket bërës, pastrojmë edhe kanalizime, aktivitetet ndryshme. Me sa punëtorë menaxhoni parafërsisht? Parafërsisht, diku me është edhe një numër që janë të inkuadruar prej ministrisë, prej listave të tëne, parafërsisht të diku rrëth 596 punëtorë.